Çka ka kjo lidhje me këtë pyetje që bëra më parë? Shumë gjë që ka lidhje kjo ai foli. Shumë ka lidhje me punë apo të pyet ky. Për herë të parë kjo punë, po s'ka lidhje as kjo punë apo të pyet ky. Po cili është dallimi? Ky po të kuat dallimi mes çësaj që lidhje shumë. Çilla është dallimi? Shumë ka lidhje. Vetë dush me arritë me kuptu. Nëse s'u kupton, s'ka lidhje. Nëse ku nëse ti s'po do të më përgjigjesh se na pi dikto. Jo, çjo. Unë u përgjigja. Për herë të parë. Tri shpallë së pavarësisë. Kur nuk i kemi pas lidhje kjo me këtë që po të vet këtu. Po ti do të më kërkoj falje tash. Jo, jo, po ti bish dush. Ti bish dush pak më me lut trunin se kush nuk ka më lut trunin. Do të pak trunin do të bëj. Po ju shikuzve ta kuptojnë. Zoti Rakeç është ministër që ka pru kushtetuta. Jo zoti Albin Kurti. Po tani ka pru kushtetuta edhe më herët. Se ka pru. Ma herët do të vgemi prit ka katëror mi thirrën në fund. Au ku ka kushtetuta në kufi. Po ta lëm ajo. Po jo mos kota me shkurtë. Po ta lëm. Se gjithë kanë me si kushtetutë. Okej. Shehodi, si pas juve, cili është dalimi Radojqishit me Rakishit? E para, është një paftyrësi e kryeministrit Kurti, kur i thot ish kryeministrit Haradine. Haradinaj. Është dalimi madhë, ky është lis zez e ky nuk o. Ajo është vërtet, është faktike, njëri është lis zez i drisësht. Është paftyrësi, sepse o paftyrësi, në vitin 2018, kur është takue Haradinaj si kryeministër me nënkryetarin e listës sërbe, Milan Radojqić, asë kun lisë zezë, asë ka posë akt akuzë, asë gjonë këtë dyja, asë ka posë në jetë njëri. Po nëse Rakishit mas dy vjetë e shtinë Amerikant në lisë zezë, a mundet ma... Nesë Haradinaj me i thonë tani kur botë kryeministër, një të atë fjallë që pja thëtë kësët. Smunët. Po jo mundet mja thonë dhe fartë mëre. Po ty smërqenë o burë. Se që smërqenë o fatë me. Ska më në kësi probleme me i notë me fullet me kësësane. Jo ka me i notë se i kështu një të rrugë. Unë e përta du argumentin. Nuk deshte më të përgjese. Kushtetuta e ka prua pati. Jo a një kurti. Kjo paftyrësie më dhe që si në kështu. Kushtetuta i ka thonë zëtri. Kushtetuta kamiona e me krejt vjen dhe ta shtët, ja nuk është, kjo nuk është e njëj, po është zotin është koka njëj. Vitin 2018, kërë taku e Ramushi si kryeministër, me te, aja s'ka posë akt akuzë, a s'ka posë lisë zezë, po ku, kjo e vlio nuk është Ramushi mi ditë, në vitin 2022 ka me hinë lisë zezë apo jo. Se ju thëni, po, thëni kur ti foli si zëdhën si i Departamentet Rakisarit? Jo, si Departamentet Rakisarit? Jo, si i Goran Rakisi, se mbrojke. Zëdhën si i Goran Rakisi. Po, pra, se mbrojke.